ardhja e një subjekti politik në pushtet do të ishte gabim vetëm nëse ai subjekt politik është kundra e Kosovës, kundra interesave të Kosovës. Dhe unë nuk e shoh ndonjë parti politike e cila është serioze, që ka qenë dherë me tani dhe është tani në pushtet që është kundra interesave të Kosovës, pa që ka mund të kene mos pajtime dhe qasit e ndryshme politike, andaj nuk e shohë si gabim mardin e vetë ndosis, për kundra zi e shohë si një frym e cila ka ja, një frym të në stadin politik dhe në stadin e qeverisës. E, mirë po, leveveja tani mbanë në visupe disa qeshtje shumë të rëndësishme, sepse ajo ja mban mbi super projektin e saj për ndryshimin, për ndryshimin në Kosovë për ndryshimet në qeverisë dhe gjithësësi është të mbanë në bisupe edhe japje në mesajit të qytetarët që ndryshimi i votës nuk është qeshtje e gabur, apo është qeshtje e gabur. Kjo është shumë më rëndësishme, sepse nëse vedendu nuk të regonë rezultata, atëherë jepet një mesaj që ne duhet të mbetim gjithmonë të këpartit të cilat jemi mesuar të i votojmë dhe ndryshimit nuk janë realisht ndryshimit të cilat ne mund të i presim. Andaj nuk është si form të gabuar që ardhin e vedendu në pushtet.